Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH Grendel në 16.64 Lucerne dhe japim sim online në matematik. E kem ditën e premë të 9 prill dhe vazhdojmë me kalkulimet tona në lidhje me logaritmin. E kem pas 7 vite e kem një qarkullim, qëllimi është pas 7 vjet me arrit një qarkullim prej 20.000. Dhe çdo vit qarkullimi rritet për 2%, për 2%, 1.02 në fuqinë 7, për 7 vjet. Cilin qarkullim më kem sot? Kjo është pyetja. Pas 7 vjet me një rritje vjetore për 2%, për ata në faktorin 1.02. Duhem me arrit një qarkullim për 20.000. Sa është qarkullimi sot? Dhe është një ekuacion dhe anë të dy anët pjestojmë termet me 1.02 pjestu për në fuqin 7. Dhe kjo rezulton e. Zehër e 1.02 në fuqin 7 pjestuar për 1.02 në fuqin 7 dhe barazi me 20.000 pjestu për 1.02 në fuqin 7. Dhe kjo rezulton në 20.000, sa është 1.02 në fuqin 7 është 20.000 pjestuar për 1.1486. Të i tanë, me tjera fjallë, ne sot, këtu kemi ditën e sotme, për këto 7 vjet, rritja është 14.868%. Apo për faktorin multiplikuar me faktorin 1.1486 dhe pastaj do mrim në 20.000. Dhe shumë të 20.000 pjestuar për 1.148 na rezulton në 17.411.2037. Me tjera fjallë, qarkullimi sot është 17.411 dhe me një rritje prej 2% për vit, pas 7 vite, qarkullimi jonë do jetë 20.000 në